Banorët e fshatit Leshnic të Pogradecit u janë rikthyer sërish protestave për të ndaluar ndërtimin e vend depozitimit të mbetjeve urbane në këtë fshat. Ata protestuan për ditë me radhë edhe përpara një jave dhe fal atyre protestave u arrit të zhvilloi një takim me kryetarin e bashkisë Pogradec për të marrë sqarimet e duhura me një grup përfaqësues nga ky fshat. Nga takimi u njoftua se do të bëhej zhvendosja e këtij depozitimi dhe banorët ndalën protestat. Por ditën e djeshme ata kanë konstatuar se puna ka rinisur sërish dhe për këtë u janë rikthyer sërish protestave. Ata e kanë nisur protestën në fshatin Leshnic duke shkuar në këmbë drejt njësisë administrative Çerrav, ku sërish ju është thënë se ndërtimi do të zhvendoset që nga vendi fillestar, por që banorët nuk e besojnë tashmë këtë gjë, pasi sipas tyre puna vjon. Banorët kanë protestuar për më shumë se një orë përpara njësisë duke kërkuar ndalimin e punimeve. Nga nesër, ata kërcënojnë për shkallëzim protestash dhe nuk përjashtohet mundësia e bllokimit të rrugës nacionale Pogradec-Korç. Banorët janë kundër ndërtimit të vend grumbullimit të mbetjeve urbane për gjithë rrethin e Pogradecit, të cilat më pas do të transportohen në landfillin e Maliqit. Sipas tyre, askush nuk është konsultuar me ta dhe për më tepër vend grumbullimi po bëhet në një zonë 300 metra larg nga fshati, ku ata kanë prodhimet bujqësore dhe pemtarinë, të cilat rrezikohen të dëmtohen nga këto mbetje. Zgjidhja sipas banorëve është zhvendosja e vend grumbullimit të mbetjeve urbane në një zonë më të largët dhe ku atyre nuk ju dëmtohet prodhimi dhe ajri.